sa mirë kritet është populli shqiptar kundrejt turistëve, qoftë edhe shqiptarëve të Kosovës kur vinë për të bërë pushimet në Shqipëri. Sa mirë kpresim ne ata. Ne jemi abuzues ndaj tyre në të gjitha fushat. Sin çmime, sin respekt, sin komunikim. Inshallah na fillon Zoti me anën që la mirë me njerëz që vinë këtu. Kjo është përgjigjja ime. Ju ka ndodhur ju ka rastisur një turist ju kërkoi një ndihmë? Ja, s'ka rastis, për i kam shoqëruar vetë dhe kam pa mënyra si trajtoj, çat ju shojnë targen në makinë, se dhe te folëra fillon abuzimi. Masiv, gjenë, dukurin masive. Qekin nuk ka është diçka veçume që në dhe ashtë qështë diku të një bizdesa për të një kjetë, kja është dukurin masive, si do mos nga dursi, si hëllë bërgdeti dhe në sarantë. Pisa jugët? Nuk e da Shqipëria me jugë bëveri, njimin, ka shumë malësorë që kanë ramë në shpinë në kësa milë për shemë. Alaj ka hapi biznesa, dhe alaj si dhe që ato. Tu bjerë si alla për shqiptarë, në mësë ndaj në Shqipëri, në ka ndaj tjerë, bolë, mësë shini me ndaj jugën e vërë në shumë. Sa mi kritës, po natyrëshëm, me që ka tradit, them që është mi kritës në shkallën e dorë. Ju e vetë ju ka rastisur ndo një turist që kërkoj ndihmë për ta informuar për diçka, keni një përvojë personale? Absolutisht po, dhe vijemi krejtësisht me dashamirësi në dispozicion të tyre. Është një kulturë normale që mund ta ketë njeri ju, për atë që ka nevojë dhe pyet për të orientuar, pa tjetër bile dhe të bënë dispozicion, bile ta qërë deri në destinacionin e kërkuar. Përsa i përket sektorit të turizme, mendoni se ata që janë tek profili shërbimit i trajtojnë mirë turistët dhe drejt edhe përsa i përket kostove? Pa. Mendoj që brenda normales, pa tjetër, mase ka dhe rastet e ndryshme, po si dhe qoftë, mendimi im është brenda normales. Shqipëria mbetet një popull mirë pritës? Them se po, pa tjetër, eruan akoma të traditën e lavdërueshme të mikpritjes. Edhe me fjalë, edhe me zëmër. Mërin. Jo vetëm, po, pa tjetër.